Detajet të reja nga atentati ku humbën jetën dy shqiptar në Athinë, një nga viktimat ishte kumbari i sigurisë në klubet e natës. Një nga viktimat rezulton bodyguard klubesh natë në zonë. Person që funksiononte në rolin e tij si kumbar për marrjen në kontroll të sigurisë së klubeve të natës. Shqiptari Shtatlart është një person i njohur në zonë, pasi është banor në Nea Symyrni, ndërsa personat që njohin njerëz dhe situata në zonë flasin për një ekzekutim të planifikuar prej kohësh. Kohë të fundit viktima ka ndryshuar shpesh mënyrat e transportit, duke u dhëtuar herë me makina të shpejta dhe herë me makineri me kubik të madh. Sa i përket moshës viktimave, ato janë përkatësisht 21 dhe 44 vjeç. 21 vjeçar ishte viktima e pare raportuar, ndërsa personi tjetër ishte miku i tij me cilin ishin ulur në të njëjtën tavolinë.